A jam e bukur? Mos ndoshta jam pak e trashë. Ky celuliti sa vjen edhe shtohet mbi lëkurën time akoma të njomë. Ah, u lodha duke depiluar këmbët. Ai mund ta vërë re ndërkohë që jemi duke bërë seks. Po sikur të ndalojë kur qimet ta bezdisin. Po mua, pse nuk më pengon leshi i tij burrëror? Ah, edhe këto strijat që më janë vizatuar në të pasmet e mia, i urrej. Urrej veten time, sa herë që rrezet e diellit pasqyrojnë shëmtinë time në një ditë të nxehtë vere. Bikinit më sikletosin, sidomos kur jam me ato. Më duket vetja e burgosur. Po në këtë burg e kam futur vetë veten time. Ai do më dojë. Qimet në këmbë që e bezdisin gjatë seksit. Ai do më dojë. Edhe kur prezenca e dhjamit në bark të tregojë shenja jete. Ai do më dojë. Por para se ai të më dojë,